Drejtori i përgjithshëm i Aluiznit ka apeluar për herë të fundit ndërtuesit të cilët kanë braktisur pallatet të rinisin procesin e legalizimit. Ardan Lame tha se pronarët kanë edhe një javë kohë pas këtij afati do të hyjnë në fuqi masa ekstreme penalizuese. Ka kaluar më shumë se një vit nga nisma e qeverisë për të legalizuar dhe ato pallate që ishin pa hipotekë, por duket se ky proces nuk ka ecur me ritme të kënaqshme. Ndërtuesit që kanë kryer shkeljet nuk kanë shfaqur interes për të vijuar me procedurat për legalizim ndaj dhe krevi Aluiznit Artan Lame, gjatë një komunikimi me media të detyruar që t'i parlamentonte për herë të fundit. Të gjendur në këtë situatë vështirë, Aluizni është duke planifikuar një masë ekstreme e cila mund të dëmtojë rënd interesat e sotme dhe të ardhme të këtyre ndërtuesve. Në këto kushte, ju bëj thirrje për herë të fundit ndërtuesve, subjekteve apo personave që kanë ndërtuar pallate dhe që më pas i kanë braktisur, që kanë ende një javë kohë për të përgjigjur thirrjes tonë tashmë mbi një vjeçare, për të impenjuar në procesin e legalizimit. Rreth 1320 pallate në gjithë vendin janë pa hipotekë, ndërsa janë me mira familje që kanë mbetur peng i shkeljeve që kanë kryer ndërtuesit. Lame tha se një ditë më parë qeveria hapi dritën jeshile edhe 2000 familjeve që presin të legalizojnë banesat. Në mbledhjen e djeshme të qeverisë të mbajtur në Gjirokastër, u miratuan 4 vendime qeverie që evadojnë pjesën më të madhe të këtij stoku të mbartur. Bëhet fjalë për kalimin e pronësisë për 361.000 metër katror parcela me mbi 2000 familje të shpërndarë në gjitha qarqit e vendit nga Shkodra deri në Sarandë.